ushtarakit detyrueshëm. Pse pikërisht në këtë moment shërbimi ushtarakit detyrueshëm, së bashku me rritjen e nivelit të mbrojtjes në vendin e tij? Shiko, shërbimi ushtarakit detyrueshëm është në rast se e fillon sot, pra, do të përgatitesh një brez që ta kesh pas 10 vitesh, pas 5 vitesh. Pra nuk është se do të fillojë sot. Pra, ai ka deklaruar që do të fillojë shërbimin e detyrueshëm ushtarak, por vetëm pas 5 viteve do të jetë gati që ky shërbim të fillojë normalisht. Pra, pas 5 viteve i bie në rast se do bie ky shërbim një vit, pra pas 6 viteve ai do të nxjerrë brezin e parë të rezervistëve, të cilët mund të ketë në të ardhmen. Në gjuhë aty nuk është se ishte aq përgatitore për të ardhmen, ishte tani. Po nuk është sot për sot, nuk është, rekrutat nuk bëhen sot për sot. Pra do ndërtosh njëra ato kapacitetet, si shta zëdi softa, do ndërtosh, si shdo duhet të ndërtonim bunkeret, duhet të ndërtojmë edhe këto bazat, pra edhe ata duhet të ndërtojmë këto bazat, ku do të ngrumullojnë këta ushtarët, ku do të sërvitin këta ushtarët, por ama nuk është kaq e thjeshtë, i ngrumullove ushtarët, po kush do të sërvisi këta, pra duhet të ndërtosh brënda këtyre kapaciteteve që ke aktualisht, kapacitetet të nën oficerve, të oficerve cilët do të merren me trajnimin e kësaj trupe që do të vi, e cilët do të jetë një numër të madh. A mendon zoti Softa që ka një tjetër provoskën Vučić në këto momente, ka rritur nivelin e sigurisë, ndërkohë vendos shërbim në ushtarak të detyruar apo janë fazë përgatitore pas 10 viteve të ardhshme, siç edhe përmendi zoti Goxhaj? Po nuk duhet të nënvlerësojmë asgjë. Kujtojmë vetëm një moment kur flitej për një sulm të mundshëm të Ukrainës nga Putin. Madje thonë, jo nuk mund ta sulmoj, jo mund ta sulmoj, pastaj jo mbas Olimpiadës nuk e sulmon gjatë Olimpiadës. Realiteti është ky, që sot është në luftë dhe kjo është luftë që cila sot është edhe në familjet tona. Në çdo familje europiane dhe shqiptare, gjithë jemi në luftë, sepse paguajmë gjithë koston që paguhet në Ukrainë. Dhe Putin është një model i, më falni, Vučić është një model i Putin, sepse nuk është se e ka ndryshuar në raport me politikat e tij. Fakti që Serbia nuk mund të jetë kurrë një vend stabiliteti në politikat e një Ballkani që mendohet investohet që të jetë në paket për të bërë antar Bashkimin Evropian, por është një vend i cili kërkon destabilitet. I duhet destabiliteti, ka ndikuar deri diku në fitoren e opozitës në Maqedoni, po krijon trazira goxha në politikat e Malit të Zi. Tendenca për të bërë her pas herë atë presionin që themi Republika Srpska për të pasur mundësinë për të shkëputur ajo pjesës nga Bosnjë-Hercegovina, të gjitha këta janë politika të një destabilizusi dhe një person që edhe ato provokime të rasti i Bajskës nuk ishte rastësor. Provokoi nëse mund të funksiononte apo jo. Dhe fakti që kërkon të bëjë rezervist është një politikë e tij për të rritur numrin e forcës ushtarake. Është një shtet i madh. Ka më tepër fuqi ekonomike. Apo po fluturit presionin, zoti Goxhaj? Shiko, ai do të rrisë kapaciteteve ta ushtarake. Normalisht që të gjitha llojet e kapaciteteve ushtarake që rriten janë edhe një formë presioni për fqinjet, për natën, për diçka tjetër. Por kur themi pushtim, pra do të konceptojmë një gjë. Pushtimi nuk është se bëhet me një buton. Pra nuk ndodh siç ndodh në filma që u mor vendim për pushtimin dhe nesër bëhet pushtimi. Duhet një lëvizje e madhe e trupave. Ajo që ndodhi në Ukrainë, po Rusia kishte ju desh 6 muaj për të çuar 200 mijë forca në kufi me Ukrainën, për të grumbulluar atje. Pra, nuk është, kurse Serbia sot nuk ka bërë asnjë lëvizje të grumbullimit të forcave në kufi me Kosovën, pra, se na intereson Kosova, mos më intereson në rast se ajo do bëj luftë nesër me Kroacinë ose me Bosnjën, ajo s'më intereson fare. Ndoshta na intereson Kosovën, jo, nuk më intereson. Në këtë moment diskutojmë për Kosovën. Për Kosovën. Pra, lëvizja e këtyre trupave i duhet një kohë shumë e gjatë, pra duhet të fillojë sepse për të përgatitur trupat për një pushtim duhet dhënë urdhri për të dalë armët nga depot, duhet të armatosen. Pra kjo nuk është diçka që nuk do të vijë të re nga NATO, nuk do të vijë të re nga aleatët tan. Pra sjë se kanë kapacitet. Serbia është e mbrojtur, nga ana e kapaciteteve Serbia momentalisht është e mbrojtur nga ana e kapaciteteve. Pra por themi në aspekt, jo në aspekt me neve. Në aspekt me neve ne nuk e kërcënojmë dot Serbinë se kemi asnjë kapacitet, por në aspekt me NATO, në aspekt me NATO nuk është e mbrojtur. Pra sjë se nga gjitha anët me rikonfigurimin e ri gjeopolitik pas viteve 99, është e rrethuar nga gjitha anët me NATO dhe të gjitha vendet e NATO-s, hiq neve, hiq Malin e Zi, hiq Maqedoninë, që nuk kemi atë sasi të armatimit ose jemi në ato nivele që të kërcënojmë, por të gjitha tjerat, Kroacia, Slovenia, Bullgaria, Hungaria, Rumania, të gjitha janë në nivele të cilat e kërcënojnë dhe e te i kalojnë me 10 herë fuqinë e Serbisë. Pra nuk është më ajo Serbia që ka qenë. Të mos harrojmë në 1999, vetëm kur doli nga lufta, Serbia i kishte 260.000 forca ushtarake dhe policore. Sot në total ka vetëm 24.000 forca ushtarake dhe 12.000 forca policore. Kjo është Serbia sot. A rikthejmë shërbimin e detyrueshëm ushtarak në Shqipëri?
Jo, nuk jam për rikthimin e shërbimit detyrues mushtarak në Shqipëri. Për shumë arsye, po arsyet kryesore janë arsyet ekonomike, pastaj janë edhe arsyet njerëzore që nuk mund të kthehet. Jam i mendimit që duhet të vazhdojë të mbahet në këtë mënyrë, pra në baza vullnetare, duhet të rritet mënyra e trajtimit të këtyre vullnetarëve në mënyrë që njerëzit të shohin atraksion për të hyrë në ushtri, të rritet baza, pra të niveli ai limiti që kanë për moshën, pasi kanë një limit 30 vjeç, normalisht ata që janë deri 30 vjeç nuk rrinë në Shqipëri, por kanë ikur jashtë. Pra, të rritet siç e kanë vendet të tjera që e kanë deri në moshën 42 vjeç, pasi këtu ke sa duash midis moshës 30 dhe 42 vjeç, njerëz të martuar cilët për shkak të lidhjes familjare nuk mund të ikin jashtë shtetit, por ama në rast se u jepet një mundësi për të hyrë, pra një punë, një trajtim akoma mirë, do të rrinin dhe do të shërbenin vendit njësoj, siç ta bënte ai që është mirë. Pra, duhen të ripar të gjitha limitet e futjes, për arsye se kemi edhe një limit në ushtrinë shqiptare që është bërë që pranojnë vetëm maneken, pra duhet të jesh 1.70 e lartë. Po si ishte 1.70 e lartë? Pa kriteret, po thonë. Absolutisht, po si ishte 1.70 e lartë nuk bën. Pra, o, këta nuk po i kërkojnë për ushtar. Po i kërkojnë për maneken. Nuk ndoj, pa, po i kërkojnë për modele. Prandaj them, duhet të ulen. Për shembull, në ushtrinë franceze nëse shkon, nuk ka limit, është 1.50. Unë po të them, po të marr një nga forcat më elitare që ka sot NATO është Legioni Huaj Francez. Dhe në Legionin Huaj Francez është 1.50 limiti që pranohesh, edhe shkon, kurse mosha maksimale është 40 vjeç që pranohesh. Pra, dhe është njësi elitare e gjitha. Ka 8500 forca njësi elitare. Kurse neve që s'kemi asnjë, ne themi i duam deri 30 vjeç, edhe duhet të jetë 1.70 e lartë. Softa. A mund, a jeni dakord njëherë që nëse vendoset shërbimi ushtarak i detyruar në Shqipëri të rikthehet ky vendim? Po ne nuk kemi mundësi të pyesim qytetarët sepse na mungon referendumi. Mund t'ia bënim këtë pyetje qytetarëve shqiptar, a mund të ishin dakord? Jam shumë kurioze se çfarë përgjigje do të vinte prej tyre. E dyta, përveç referendumit që mund t'i pyesim qytetarët shqiptar, para se shkojmë tek shërbimi detyrueshëm, që ndoshta mund të jetë një formë, jo të atyre që shkon një vit apo dy vjet, por mund të ishte 2-3 muaj, sa për të krijuar atë kulturën dhe për të krijuar atë, po themi, përgatitjen profesionale që i vlen qoftë edhe për pjekuri të një moshe të caktuar. Por më shumë se kjo, unë mendoj që Shqipëria ka shumë kapacitete të një brezi dhe të disa brezave të cilët kanë punuar në ushtri, që kanë punuar dhe janë jashtë radhëve të policisë. Të gjitha ato njerëz të cilët kanë jo vetëm anën fizike, edhe moshën e përshtatshme, por që për arsye politike apo për arsye të tjera ekonomike janë jashtë këtyre radhëve. Atëherë kërkohet një evidencë kombëtare e gjithë këtyre personave të mbahet, jo thjesht për t'i përgatitur të për t'i mbajtur në luftë, por ata mund të jenë një kontingent i vyer, i vlefshëm, qoftë për këshilla, qoftë edhe për të dhënë kontributet në momentet që mund kemi një situatë. Çfarë mendim ke për kriteret që zoti Goxha i përmendi aktualisht? Sa po përmendi gjatësinë, moshën, a duhet, a je, është Shqipëria në kushtet që duhet vendosi këto lloj limitesh? Aty ku të rinjt kanë hikur masivisht, vijojnë të hiken fatkeqësisht. Shikoj, duhet të punosh për të krijuar për të krijuar gjenerata. Vërtet është mund të jetë një emergjencë, po themi, sepse duket sikur konfliktet dhe situatat po vinë dhe po rëndohen, gjithë po përgatiten, ato presionet nuk mund të jenë kurrë rastësore, dhe nga një herë shpresojmë që të mos e dëshiroj askush të jetë lufta, sepse lufta është të fundi i gjithë shkaje, flasim për një luftë nëse do të ketë, por duhet të punojmë për gjenerata, për sistemin e mbrojtjes, ndërsa për emergjencat që themi, që ka nevojë për të futur, po themi, marrë e të rinjve në ushtri, për të vendosur mosha për ta, para se të themi për mosha, duhet të shikojmë njëherë gjën reale. Sa shqiptarë kanë ngelur në këtë vend? A e dini që kanë shumë fshatra dhe zona, kanë ngelur mosha të treta, s'ka njëri? Një pjesë janë përqendruar në Tiranë ose ke njëri, me këtë do bësh luftë? Kjo është fatkeqësia më e madhe. Nuk është se i ke kriteret dhe po themi sa gjatë do të jetë. Po ti s'ke njëri. S'ka ngel për as për peshën as për gjatësinë. Ka zona që s'kan meshkuj. Janë vetëm gratë ose pleqtë në përfshatë.